Po sigurisht kjo, këto janë përzgjedhje e këtyre liderve. Ne si Alianca Shqiptare kemi bërë përpjekje që të dalim në një listë. Dhe kjo nuk është realizuar për arsye që liderët tjerë të subjekteve, ne jemi katër subjekte që jemi në listën Alianca Shqiptare dhe besojmë që jemi listë e cila si pas rezultateve dhe posaçërisht derisa isha unë në krye të disa proceseve i kemi kryer zgjidhjet e mëdha për shqiptar komunën e Tuzit, unë isha deputeti i cili e votova, këtë ishte pjesë e marrëveshjes. Kjo rezultatet e mëvonshme janë pasojë të formimit të një komune të plot, kthimit të pronave të në zonat e Valdanosit apo bllokimi i dëshirave qeverisë kaluar, flas për Gjukanovic e tjerë që të bizotroj ndërtimin në zonat ku jetojmë ne. Dhe këto janë kualitetet të cilat na duhet popullit të besojë që do të vazhdojmë me to interesat të cilat janë interesa kombëtare, qytetare, për të drejta ekonomike e tjerë. Dërsa zotria Abazovic në Ulqin nuk e ka fituar vetë, ne së bashku ushtrojmë koalicionin dhe ne jemi faktori kryesor me të cilën i shformu kjo qeverisje në komunën e Ulqinit, sepse ne dëshmojmë që duam ndryshimin dhe duam hapat pozitive. Nuk duhet përvetësuar puna e tjerëve të përvishe vetëm vetit. Nga ana tjetër, zotria Abazovic ka hupur besimin në pjesën tjetër të malit të zi dhe ai tani e ka, si duket, fokus që ndoshta në Ulqin të kompenzojmë një lloj votash, dhe kjo mund të dëmtoj prezentimin e vetë shqiptarve në kuvendin e malit të zi, por si të qoftë, këto zgjedhje janë zgjedhje të cilat do të japin një rezultat të ri në skenën politike të malit të zi.